Me gjithë kundërshtimin e Francës, Hollandës dhe Danimarkës për hapjen e negociatave, presidenti Ilir Meta mendon se ka ende shpresë, pasi procesi nuk ka përfunduar. Nga Kuksi, kreu i shtetit deklaroi se mund të ketë reflektim nga vendet skeptike. Për negociatat nuk mund të flitet sot, sepse asgjë nuk ka përfunduar. Shpresojmë të ketë reflektim, kam thënë përpara, shpresojmë që këto vëndet që janë skeptike të ndjekin në shëmbullin e Bundestagut të Gjermanisë. Ndonë se më herët kishte deklaruar se do të dekoron të Ramën në rast se negociatat do të hapeshin, me ta shmangu komentet për shëndrimet e kryeministrit. Sot jemi këtu për të dekoruar Radio Kuksin me titullin e lartë kalorë si flamurit të komparë, sepse e ka merituar tërsisht duke përmbushur misionin e saj fisnik, sidomos në drejtim të mbrojtjes të drejtave të shqiptarve në ish Jugosllavi, duke patur kontribute historike për ato arritje që ka sot Kosova dhe që kanë shqiptarë. Kreu i shtetit përsëriti apelin për bashkëpunim mes faktorëve politik në funksion të integrimit të vendit.